Sportist dhe përfaqësues të klubeve të komunës së Gjakovës u bën pjesë e ceremonisë laureati I vitit 2020, e cila organizua nga kuvendi komunal, gjithsesi nga drejtoria për kulturën dhe sport. Hapjen e bëri drejtoresha këtij dikasteri Saranda Hyseni Maloku, e cila një herë uroi sportistët për sukseset e arritura. E kemi kaluar një vit mjaft sfidues, I cili as pak nuk ka qenë I lehtë për ju, për ne si institucione, e që bashkarisht shumë shpesh kemi pasë dhe sfida që ka njëherë kena mendu që nështë asë për muj me bua kur gjohet. Për kundër kësoj, naj e di që vështirësit jashtë zakonisht të mdoja I keni pasë mas shumë të ju në teren, ju që keni zhvillu stërvitje, e ju që shumë shpesh nështë a ju kanë mungu dhe gjonat ma elementare. Po bashkarisht të besu në punën e juj, në vullnetin e juj të mirë, kemi arrit edhe ato barirat vogla me të I kalu, e për kundër vitit pandemik që e kemi pas sot me qenë bashk. Kemi dashë në mos me lonë këtë event mrapa, të e pas parasysh se për gjithë juve, jo vetëm për ju që merë një mirënjohje, po dhe për një është një motivim shtes, e këj motivim për këthehet në punë më të mira, e shpresoj fort në rezultatet dhe më të mira. Fillimisht u ndan mirënjohje për shpresat e sportit si qishin. Mërihej Durako nga klubi tenisit Hot Shot. Ëmbla Zërza, teniste e klubit Gjakova. Flori Tarani, bokseri klubit Sport Center. Buna Haraqia, volejboliste e Vllazdimit. Pastaj Baton Haxhiu, tenist I klubit Gjakova. Si dhe Ervin Doli, po ashtu tenist I klubit Gjakova. Të lumtur që ndërruan me mirënjohje u shprehen këta sportistë të rinj. Unë jam e lumtur që u zgjodha shpresa e vitit, këtë çmim ja dedikoj shokëve dhe shoqeve të tenisit. Mua më pëlqen tenisi shumë dhe premtoj të marr më shumë çmime si sot që kam marr. Këtë çmim nuk e kam fituar vetëm për vete, por kam fituar për klubin tim dhe ky çmim është vetëm një motiv për mua. Në këtë edicion të 36 janë përzgjedhur edhe disa kandidat në këtë rast sportist e punëtor sportiv që në forma të ndryshme kanë kontribuar në zhvillimin e sporteve gjatë vitit 2020. Melita Cula dhe Gazmir Pozhegu u zgjodhën si pedagogët më të dalluar, të cilët thanë se këto çmime ju dedikojnë nxënësve dhe kolegëve të tyre. Çmimi ekipi më I suksesshëm ju nda klubit të futsalit Liburn, të cilën e pranoi kryetari Abbas Beqa. Ndërsa trajneri më I mirë u shpall Pal Syla nga klubi I basketbollit të femrave Vllazdimi. Kurse 10 sportistët më të dalluar të vitit 2020 ishin: Erita Shehu, futbolliste e klubit Gjakova. Arlind Rustemaj, futbollisti I klubit Gjakova. Dil Zaleti, basketbolliste e klubit Vllazdimi. Agoneta Goçi, handbolliste e klubit Shqiponia. Shpejtim Hoti, volejbolisti I klubit Vllazdimi. Egzon Luka, handbolisti I klubit Vllazdimi. Bleonis Tanushi, basketbolisti I klubit Vllazdimi. Adea Babuni, pingpongiste e klubit Vllazdimi. Dhe Shlirim Zekaj, bokseri klubit Sport Center. E çmimin kryesor të manifestimit sportisti më I mirë I vitit 2020, apo epitetin e më të mirë të këtij edicioni e fitoi futbollisti I klubit Liburn, Halim Selmanaj. Në emër të tij folën përfaqësues të klubit, pasi që Selmanaj është duke zhvilluar ndeshje jashtë vendit me përfaqësuesen e kombëtarës. Halim Selmanaj për momentin gjendet në krahasim me kombëtarin shqiptare. Por as ma dërgoj një mesazh, ju përshëndetit gjithve dhe premtoj që edhe në të ardhmen do të angazhohet edhe më tepër për trofet e tilla. Falëndërues për çmimet që I fituan, u shprehen përfaqësuesit e klubeve. Nuk është hera parë, zot jeta së fundit. Suksesi dedikohet më së parti donatorëve të klubit, ju dedikohet shikuesve, po që janë në numër të madh, pastaj edhe lojtarëve dhe stafit teknik. Si vjet I ke marrë 2 nga 3 çmimet kryesore, por vitin tjetër pretendojmë të marrim 3 çmimet, sepse ne punojmë shumë, angazhohemi shumë, punojmë parket, jo në rrjetet sociale, edhe flasim me suksese. Ky çmim I dedikohet gjitha vajzave të klubit Vllazdimit, të cilat janë të e bën një punë të mrekullueshme, edhe në kushte jo normale, ja kemi dalë pra me konë si nën kampion vjeshtor. Mirënjohje u ndan edhe për sportistët që kanë treguar suksese jashtë qytetit të Gjakovës dhe më gjerë.
futbolistin Bernard Karica, i cili luan për klubin kroat Dinamo, si dhe për atletin Tiron Mamusha, i cili e përfaqëson Gjakovën dhe Kosovën në garat ndërkombëtare. Për kontributin e dhënë në mbulimin mediatik dhe promovimin e sportit gjakovar, me mirënjohje janë ndëruar edhe Radio Gjakova edhe televizioni Syri.